Koltuqeve u drejtohet fjala me emrin Zotri. Si mendon Zotria juaj? Shmendoni ju Zoti Kadri për Niçen e Shijakut? Po ju Zoti Kadri, si e konsideroni babanen? A mendoni ju Zoti Kadri se Ilir Meta do vras veten? Zoti Kadri, që ka shtyr valë presidentin Republikës të mendoj vetë vrasje? Dhe derra dhe shtrira dje, japin mendim. Bëjnë vëzhgime. Shfaqin opinione. Kurse Shqipëria juaj, që fatmirësisht, nuk jeton as në ato kanale, as në ato portale dhe as falë kadrinve, se ka kadrin, po ka dhe më keqë, ka dhe i qim kadrin. Si intereson, atyre ne s'kemi që të bëjmë, po kjo s'do të thotë që ne nuk kemi që farë bëjmë, sepse ata me lirin e tyre mund të diktojnë agendën e lajmeve dhe debateve në ato kafazët e plumbave tyre, plumba me emrin kadrin. Po nuk ditojnë do të lirin tonë, për të komunikuar shumësy, dhe rjetë social më rjetë social, me të gjithë njerëzit e këti vëndi, këtu dhe për te i kufive, në këtë luft barabartë, për informacion të gjithanshëm, nga çdo sektor, ndërkohë që rrenat dhe lajme dhe rreme bëjnë kërdin, mbi miletin, ne duhet vendosim pa tjetër një ekuilibër të ri, pra ndaj të dashur miq dhe shok, motra dhe vlezër, antarë dhe simpatizantë dhe zgjedhës Partisë Socialiste, po dhe gjithë ju njerëz normal të këti vëndi, që meritoni shumë më tepër nga ne, po meritoni shumë më tepër nga ata që ju rrokanisin kokën nga mëngjesit e ndarë. Këtu në Shqipëri apo në emigracion, që nuk do një shërë, nuk do një rëmuj, po do një punë, do një ardhëmëri, përfshiu një qdo ditë, pak minuta, në këtë luftë, si, me telefonin tuaj, me Facebookun tuaj, me Instagramin tuaj, me Twitterin tuaj, me Whatsappin tuaj, jep një pëlqime, shpërndani lajme, bëni komente, ndani informacionin rrallë, merë një rolin tuaj si qytetarë për të mbrojtur fëmijët tuaj nga kjo flamë kazanësh, që digjen për natë njësoj si Kazanës dhe Tiranës 4 vitën parë. Mbroni fëmijët tuaj, sepse sharra e dikushme që mbyste Tiranën sot është spostuar dhe grumbullimet për natë në beturinave nuk janë. Asë në Porto Romanën e Durësit, po janë në për kanalet dhe në për portalet e kadrinve dhe qim kadrinve një tu Tuzarësh, që duan të thonë juve se Shqipëria është një vëndi zi, se nga Shqipëria vetëm duhet iket, se në Shqipëri s'ka asgjë për të parë, po 6 milion turist që erdhën vitë të shkuar, qa panë në Shqipëri? Apo i soli me zorë mafja? Apo ishin gjithë droguar edhe nuk dinin rrugën? Edhe eranë këtu, në Shqipëri? Dhe mos harroni, ka vetëm një rrugë, s'ka tjetër. Në fund ditës, vendos populli, kush e fiton dhe kush e humbet betejën. Zgjedhjet, zgjedhjet dhe vetëm zgjedhjet. Janë zgjedhjet 30 qershorit, që do vendosin një vetëm çfarë bashkish duam për Shqipërinë sot, po dhe çfarë Shqipërie duam nesër. Dhe është rradha t'ju them, jo juve, po nga ky kuvend, i madh qytetari socialistëve, dhe në emër të aleancës pathyshme që ne kemi me njerëzit e zakonshëm t'i vëndi, lulëzim bashës dhe atyre që e ndjekim pas. Ne na vjen turp për ju. Dhe na vjen keq për gjitha ta që ju i braktisët, që kështë votuar për ju, jo për ne, duke refuzuar t'i përfaqësonin kuvendin e Shqipërisë. Por në fund fundit është e drejta juaj t'i trahtoni dhe t'i shgënjeni ata që gënyet. Kur ju premtuat se do t'jeni zëdhënësit e tyre në parlament, dhe turpin
Karsi Shqipërisë. Dhe historisë parlamentarizmit shqiptar do ta mbani ju. Mbajeni vet. Është juaj. Vetë zgjodhët i jemi në rrugës, në rrugë do rini. Ne s'kemi as mandat ju japim juve pushtet në tavolinë dhe as pushtet për të lënë rrugëve për estapin tuaj. Por një ftesë unë e kam ende për ju. Jeni ju që i keni rrokanisur kokën shqiptarëve dhe miqve ndërkombëtar për reformën zgjedhore. Si pas rekomandimeve të SBE Odirit. Dhe që keni mbajtur pengë nuk e di sa muaj Shqiprin dhe të gjitha marrëdhëniet e ndërkombëtare me Shqiprin për votimin elektronik dhe numërimin elektronik. Hajdeni, ulemi, ta miratojmë së bashku atë reformë, të bijem dakord, t'i eksperimentojmë po të doni, në disa zona, qënë qëshor, edhe votimin dhe numërimin elektronik. Dhe me që e keni me shumë qef ju temën e shqitres votës, ne jemi gati të miratojmë në kuvënd. Çdo mas të rendë të shkimore në kodin penal që mund propozoj viktima e mirënjohur e shqitres votave të Shqipëri, doktoresha e shkencave horoskopike, zonja Monika Kryemadhi. Pastaj, ne e kalojmë vetat në kuvënd me deputetet e rinë partive tuaja, ata i keni zgjedhur ju, nuk jemi zgjedhur ne, dhe duke ju rënë atyre ditë natë, ne s'na vjen keq për ata, po thjesht ju tregoni gjyrën tuaj të vërtet, dhe nëse ju, në zgjedhje,